العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Të gjitha falenderimet, adhurimet, lavdërimet janë për të madhin Allah krijuesin absolut. Atë e falenderojmë pa janda, duke dëshmuar këtë me vepra dhe me gjuhë. S'ka dyshim se ne jemi njerëz të cilët gabojmë dhe dinë të mëkatojmë. Po adresa jonë për të falur është adresa Allahu xhelle shanuhu. Për çdo ndjes, mëkat, gjuna, gabim që e bëjmë në jetën tonë përditshme, adresohemi tek i madhi Allah duke i thënë: o Allah, ti na fal se je falë se do faljen. Sikur vetë pejgamberi alayhis salatu wasallam që është pyetur nga Aisha radiallahu anhu, nëna e besimtarëve, ka thënë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit është lutur dhe ka kërkuar falje duke thënë: o Allah, ti je falës. E do më faljen, na fal neve, në ma fal mua. Pra kjo ka qenë një dua e shkurtër, mirë po ka qenë një dua shumë e rëndësishme nga ana e pejgamberit alayhis salatu wasallam. Prandaj edhe na, sidomos këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, duhet të mendojmë thellë dhe t'i themi Allahut duke menduar për gjunahet tona të kaluara që kemi vepruar dhe duke kërkuar prej Allahut xhelle shanuhu që ai neve të na falë, të na mëshirojë. Të dashur vëllezër besimtar, sikur që ditët e kaluar që kemi folur gjatë teravive të kaluara, edhe sot inshallah po i ndajmë disa çaste për të folur rreth disa këshillave që qëllimi kryesor i këshillave tona është mas pari vetë këtu të këshillohen, por pastaj edhe ju t'i këshilloni edhe të tjerët me qëllim që nuk është e mjaftueshme vetëm u këshillu, po edhe mi praktikua ta këshilla. Prandaj muaji i shenjtë i Ramazanit specifikohet dhe e ka një veçori të veçantë tjetër, nga se Allahu xhelle xhelaluhu e ka përgatitur enkas këta për besimtarët, dhe çdo besimtar duhet ta shfrytëzojë në mënyrë maksimale. Ajo që ka të flasim sot është se si ta arrijmë na që ta fitojmë kënaqësinë e Allahu xhelle shanuhu. E thotë kjo kënaqësia e Allahu xhelle shanuhu s'do të thotë vetëm që muajin Ramazan me kërkuar, kjo kërkohet tani jetën derisa jetojmë na. Përderisa jemi gjallë na, derisa jemi duke jetuar, çdo ditë ne kena me kërku këtë mirësi, këtë kënaqësi të Allahu xhelle xhelaluhu. Po cët janë kushtet, cët janë muhabetet, cët janë shkaqet që ne do ta fitojmë kënaqësinë e Allahu xhelle shanuhu. Për këtë kanë folur shumë dietarët, ka folur pejgamberi alayhis salatu wasallam, kanë folur selefët, pra të parit tonë, ashabët, dhe na kanë treguar se si fitohet kënaqësia e Allahut Teala. Gjëja e parë që ne duhet ta bëjmë vëllezër të mi të nderuar është se në muajin e shenjtë të Ramazanit dhe muajt e tjerë, për me fituar bereqetin, mëshirën, kënaqësinë e Allahut xhelle xhelaluhu, është se fjalën e tij të cilët ja ka zbrit pejgamberit alayhis salatu wasalam dhe pikërisht Kur'ani që është i zbritur për gjithë besimtarët, për gjithë njerëzit deri në kohën deri në kohën e Kiametit, duhet nga ana e besimtarëve që ky libër i shenjtë të lexohet, të mësohet, të studiohet dhe të analizohet. Nga sa Allahu xhelle xhelaluhu e ka zbritur këtë Kur'an që njerëzit e gjallë të punojnë me ta, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Pra, ky Kur'an është i zbritur për ata që janë duke jetuar. Normal kur të lexohet Kur'ani ka sevapet e ndryshme, sevapet e mëdha, mbi gjitha është zbrit që njeriu të punon. Nga se Kur'anin e madhërisht është ligji e Allahut. Është kushtetuta e Allahut xhelle shanuhu. Dhe si çdo besimtar
këtë kushtetut duhet të analizojmë, duhet të mendojmë dhe duhet të punojmë bas asaj kushtetute, pra bas të asaj ligjshmërie që Allah ka bërë ligj. Mbi gjitha këtë në gjuhën arabe, në gjuhën islame e kanë quajtur sharia. Dhe të sharia do të thotë Kur'ani, vetvetiu Kur'ani. Mbas Kur'anit, na vëllezërit e mi të nderuar, duhet të mendojmë, duhet të planifikojmë dhe duhet të jemi të kujdesshëm. Të nderuar vëllezër besimtar, njeriu për të arritur sukseset e tij të shumta të mëdha, s'ka dyshim se nëse e merr e shfleton fjalën e Allahu xhalla xhelaluhu, të gjitha nga çdo lami mund ta gjej veten aty. E merr, e studion, e lexon, ka me parë ka me vrejtë se me të vërtet flitet shumë gjëra për të cilët me të vërtet Allahu xhalla xhelaluhu e ka zbrit për mëshirë këtë Kur'an. Është mu'gjize, është i mrekullueshëm, mrekulli. Prandaj për me arrit knatësinë e Allahu xhalla xhelaluhu, pika parë që duhet muslimani ta veprojë është se ta studioj dhe ta e hulumtoj fjalën e Allahu xhalla xhelaluhu. Dhe s'ka me pas sukses, s'ka me pas dobi një ibadet i cili bëhet nga ana e besimtarit përderisa ai nuk ka njohuri për atë ibadet. Pra, nëse e fal namazin, ai namaz duhet mu ditë se për çka dhe si falet dhe për çka falet. Nëse agjerohet agjerimi, duhet me pas njohuri rreth agjerimit. Nëse jipet zakatit, duhet me dita se pse dhe për kanë është duke dhënë këtë zakatin, dhe s'ka dyshim se fjala Allahu xhalla shanuhu dhe fjalët e pejgamberit alayhi salatu sallam këtë e kanë komentuar, këtë e kanë trajtuar dhe këtë e kanë shpjeguar shumë qartë. Gjëja e dytë se si ta fitojmë kënaqësinë e Allahu xhalla xhelaluhu, qof muaj të tjerë, po pikërisht muajin e shenjtë të Ramazanit, ose duhet mi u afru Allahu xhalla shanuhu me namazë nafile. Pra, me namazë nafile, me namazë vullnetar, nga qefi, prej dëshirës, të lind dëshira në mes të natës të ngritesh për hirit Allahut, edhe ti më anë të këtij namazit i thush, ja Rabbi, përveç se unë i fali 5 kohë të namazit, përveç se unë mundon aty me të adhuru me ato obligueshmëri të cilët ti më ke urdhëruar, ja Rabbi, unë dëshiroj që me një namaz tjetër, jo që më ke obliguar ti, po dëshiroj me anë të një namaz tjetër, a ishtë namaz nafile. Dëshiroj më të afru ty më tepër me namaz nafile. Dëshiroj, ja Rabbi, përveç me namazet obligative, dëshiroj edhe me namazet vullnetare me e fitu e knatësin tënde. Dhe pikërisht dietarët dhe me anë të haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është vërtetuar dhe është shahruar qartë se për të arritur knatësinë e Allahu xhalla xhelaluhu, njeriu duhet që të mundohet me adhuru Allahun xhalla xhelaluhu me namaz vullnetare, bën namaz nafile. Sidomos në muajin e shenjtë të Ramazanit, që është muaji i mëshirës, është muaji i rahmetit, është muaji i ndryshimit, është muaji i bereqetit, Allahu më tepër pret nga çdo besimtar, nga robi i tij që ai të adhuron në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, kënd pra Allahun e madhërisht me namaz nafile. Sidomos në 10 ditën e fundit të muajit të shenjtë të Ramazanit, sidomos në 10 ditën e muajit të shenjtë të Ramazanit, e në mesin e atij 10 ditësh të Ramazanit është edhe nata e Kadrit, që inshallah në tarmën do të flasim për këtë. Allahu xhalla xhelaluhu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët e tij, sikur që i ka mësuar Allahu me anë të Xhibrilit pejgamberin, do të thotë i kanë shtuar adhurimet e tyre me anë duke i rënë sejdë Allah, duke thënë ja Rabbi, unë veç për ty bin sejdë, nga ti kërkoj dhe prej ti ndihmë dhe falje kërkoj. Pra, gjëja dytë që e cekëm është që Allahu xhalla xhelaluhu pret nga çdo besimtar, sidomos që ai ta shpreh dhe ta dëshmoj veten e tij, imanin e tij ta dëshmoj duke adhuruar Allahun xhalla xhelaluhu, jo vetëm me 5 kohë të namazit, kjo është obligim, që çdo njeri duhet me ik kësaj pune, dhe s'mund me thonë valla s'kam kohë ose jam të punu se jam të bëj këtë ose atë. Kjo është diçka do të thotë e paarsyeshme.
na muna me fol, muna me bo mohabet, muna me bo kështu e ashtut, mi po nuk arsyetohet gjendja jonë para madhit Allah, para të madhit Allah, duke thonë se unë s'kum mujtë se s'kum pas kohë. Shumë shpesh e kur përmende dhe po përmendi, Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka kriju kohën. Ajo është kriju si çdo gjë. Dhe si na, si robët e tij që edhe ai neve na ka krijuar, si na mund mi thonë Allahu valla s'kam kohë ja Rabbi për me fal namazet. Kur vetë Allahu e ka kriju kohën. Po shohim, sot jemi nesër nuk jemi. Prandaj këtë nuk e diskutojmë. Namazet, 5 kohë namazet janë namazet obligative. Janë namazet që duhet s'ka dyshim me i kry çdo besimtar. Mi po për me dëshmuar njeriu, robi i Allahut veten e tij para të madhit Allah, që ti me të vërtetë jetë duke dëshiruar kënaqësinë e Allahut, atëherë ti si besimtar dush me dëshmu veten tënde duke thonë ja Rabbi, unë po du me dëshmue falënderimet e mia ndaj teje duke fal namaz nafile. Kjo ishte e dyta që i kanë veçuar dietarët duke u bazuar në thënjet, hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjëja e tretë që ne të nderuar vëllezër, pra gjëja e tretë është se besimtari për ta fituar kënaqësinë e të madhit Allah Gjelle Gjelaluhu duhet me përmend emrin e Allahut, duhet me lavdru Allahun, duhet me ngrit fjalën e tij të Allahut, duhet me bë dhikr na që e dim. Dhikri keni pa gjatë faljeve të namazit obligative ne që i bëjmë, bëhet mbas farzeve, mbas namazit suneteve, kur t'i falim, kur ta kryjmë këtë namazin, 33 herë bëjmë subhanallah, 33 herë bëjmë alhamdulillah, 33 herë bëjmë Allahu akbar, dhe në fund themi la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kjo është njëra prej të përmendurit e Allahut. Mirë po ne si besimtar, si musliman, këtë e bëjmë vetëm në namazet tona. Kur dalim jashtë, nuk e përmendim Allahun. Edhe duke hec, thuaj astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Edhe duke hec, thuaj subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kur takohesh me dikën, diskuto, fol me ta, mi po, je duke ecur vet, je duke ardhur në xhami, përmend me Allahun. Duke e madhëruar se të thuaj subhanallah në përkthimin e gjuhës shqipe do thot i lartësuar je vetëm ti o Allah krijues i absolut. Të themi elhamdulillah do thot o Allah ty takon falënderimi, hamdi vetëm ty takon o Allah për gjitha këto të mira që i duke na dhënë. Kur themi Allahu akbar do thot o Allah ti je më i madhi, s'ka madhëri tjetër përveç teje, ti nuk ke fillim, nuk ke mbarim, kufi nuk ke jo Allah. Në këtë mënyrë na e shprehim Allahun. Me anë të kësaj, Allahu neve në Kur'anin famlar, në suratul Baqara, në këtë mënyrë neve na referohet. Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Më përmendi mua, po thot Allahu, që unë t'ju përmendi juve. Më falenderoni mua e mos më mohoni. Dhe thot, më përmendi mua, qysh më përmendi në Allah, na e mësutëm me bo zikrin. E Allahu do të na përmend neve. E Allah si do të na përmend, do thot ky robi im e ka dëshmu veten, përveç se i ka fal 5 kohë të namazit, përveç se i ka fal namazit, përveç se e ka lexuar fjalën time Kur'anin, përveç se ushque dhe është ngrit për me fal namaz nafile vullnetare, ky më ante edhe të dhikrit mua më ka madhëruar, lavdëruar dhe më ka lartësuar. E këtë mënyrë është pika kryesore, këta pika që i përmenda janë ndër pikat kryesore që ne do ta fitojmë kënaqësinë e të madhit Allah Gjelle Gjelaluhu. Ajo tjetra që më e përfitue edhe me hynë kategorinë e atynve njerëzve që ta fitojmë kënaqësinë e Allah Gjelle Gjelaluhu, se është një sens se të fitohet kënaqësia e Allahut, do thotë se ti do të jesh i lumtur këtë botë në botën e mëshueshme inshallah. Pra, Allahu do të më mëshiroje me mëshirën e tij të pakufishme në këtë botë, po edhe mbi gjitha do të kaploj me rahmet e mëshirën e tij në ahiret. Kjo nuk kupton kënaqësia e Allahu Gjelle Gjelaluhu. Ndër shkaqet, punët të cilët ne do ta fitojmë kënaqësinë e Allahut është se dhënia e përparësisë asaj që e do Allahu më tepër se atë që ti e don. Keni pa në jetën tonë
kemi knatësi të ndryshme na. Kemi qef me bo, për shembull me punue, me fitu pare, me fitu pare. Mirë po, na jo që s'duhet me fitue, po duhet me dhonë përparësi asaj që Allah e do mas të tepërmi. Çka është ajo? Ajo është për shembull me mbosh mas pari nefsin ton. Se kajtja, nëse edukohet në frymën e shejtanit të mallkuar, besoni s'ka me pas kur sukses dhe kur s'ki mungie. Gjithmonë kemi pas qef me fitue, dhe ka marrë një ditë ty e dheve, ka më të një dhe ti ata s'un kemi marrë me veti. Kjo është realitet. Sot shohim për shembull sa njerëz për shembull tan ymri i tij shkon duke punu për me ndërtu një shtëpi, për me ndërtu një banesa, për të fituar edhe një makinë, e kështu me radhë, po tu punu, pi vjen fundi, po vdes dhe asnjëse me vetes po merr. Kët nas du t'ja ndalojmë vetes që mos të punojmë. Mi po, shikoni vëllezërit e mi të nderuar në përmend edhe më herët, duhet mi dhon përparësi asaj se çfarë do Allahu. Allahu dëshiron që mos me harrue duke i kërkuar pra të mirët e kësaj dynjas, mos me harrue edhe të mirët e ahiretit, botës së amshushme, botës së xhennetit, pra në këtë mënyrë. Pra puna, dëshiroj të mirët e kësaj dynjas, mi po mos me harrue edhe me punu për të mirët e ahiretit. Rabbena atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Pra kërkoj të mirët e kësaj dynjas, ama kërkoj edhe të mirët e ahiretit. E për mi kërku të mirët e ahiretit, duhet me dëshmu vetën tënde, me punue. Qysh po ki qenë me punu për me ndërtu një shtëpi, dush me punu për me ndërtu një shtëpi në xhennet. Pra, me fitu një shtëpi në xhennet. E kjo mvarët bëhet atër kur ti punosh në këtë dunja e dëshmosh vetën tënde. Duke filluar me 5 kote namazë. Këtë kena me përmend deri në ditën e kiametit na u xhallar. Për arsye se une e kam obligim veç me përmend. Me tonë o vlovjem, fale namazit ti e ke obligim. Dhe kjo barë për me i largohet. Nga se Allahu në Kur'an bi thot pejgamberi fadhakkir, innama anta mudhakkir. Ti e përkujtoja. Edhe na kena me përkujtu. Ti e falesha, nuk e falesha, ajo të me tyje. Mi po, për hatër të asaj, dhe duke mendu hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, që në përthim do të thotë, përderisa nuk ja dëshirosh vëllau tën musliman atë mirën që ja dëshirosh vetës tënde, kur s'ke më konë musliman i mirë. A ki që me falë ti namaz? Më pyet mu vëllah, po elhamdulillah, jam i kënaqshëm, po kënaqshëm duke falë namaz. Atë unë kam qef me ja dëshiru edhe ty krejtve. Unë kam qef me agjeru agjerimin, kam qef edhe ju me ja këshilu këta. Wallahi elhamdulillah, edhe në këtë dunja kam qef mirat e kësaj dunjaj me që ju pa dhe të ahiretit, xhennetin. Edhe ju pjo përkujtoj se me anë të namazit ju e fitoni xhennetin. Me lejnë Allahu xhelle shanu. Se na me bot ta njetën ibadet, as një sekund mos më ngrit kryt nga sejdja, na sul hyna në xhennet pa rahmetin e Zotit. Mirë po, për me hynë në rahmetin e Zotit duhet pak pun, me lëviz. E ndërta, sikur që e përmena është vëllezërit e të nderuar, dëshmoni vetëm duke falë namaz. Thotëm se nëse nefsi jon, kajtja jon, edukohet në frymën e shejtanit, ka me pas gjithmonë probleme. Kur s'ki mungie dhe gjithmonë ki më konë në humner, apo gjithmonë ki më konë në humbje, në aspektin islam, dhe kur s'ki më pas sukses. Edhe pse ti mendon që po arrin diçka mirë, po jo, absolutisht nuk do të mush me arrit diçka, nëse ti frymohesh me anë të frymës me nefsin tonë e edukosh me edukatën e shejtanit. Mirë po, nefsi jon nëse edukohet në frymën islame, nëse edukohet në frymën e ahlakut islam, atë vëllezërit e mi të nderuar, suksesi arrin atë. Pse? Se Allahu xhelle shanuhu, do të thonë Islami ahlak ty të mëson. Islami ahlak ty të mëson edhe me pas dëshirë me punu edhe për këtë dunjon edhe për ahiretin. Në këtë mënyrë mëson Islami ahlak. Mi po,
jashtë islamit gjithmonë ka më të thonë ty puno le Allah, puno le Zotin, puno le rrugën e Islamit, puno le të këqijet, le të mirat, merret këqijet. Në këtë mënyrë, dhe ne si musliman duhet të jemi të kujdesshëm dhe të ndëruar. Ajo se çfarë dëshiroj me veçu edhe një tjetër është, ka shumë gjëra mirë, po unë po përmende edhe një të fundit, ajo është të përullet zemra tona, të nënshtrohen zemra tona para të madhnisë Allahut dhe mbi gjitha ta shpeshtojnë pendimin, teuben. Nga se me anë të teubes ne e konsiderojmë veten si pishman. Pra jemi pishman dhe i themi: o Allah, i pagabushëm vetëm ti je. Na gabojmë. Mirë, po unë kam vendosur më u pendue dhe të lutem: o Allah i dashur, ti më fal mua, më mëshiro mua dhe më udhëzo mua, nga se ti je falës e do më falin dhe të na falish. Mirë, po pendimi ka kushtet e tia, ndërta është pasi të pendohesh, pasi të alosh atë keqen, me vazhdu me punë të mira. Dhe me a kthy hakun aty të cilët i kin hak. Kjo është ta fitosh knatësinë e Allahut. E ne e lutim Allahun Teala që me punë tona, edhe pse janë të pakta, edhe pse janë të vogla, me anë të këtyre punëve, o Allah, themi, na i pranosh veprat tona të mira, namazet tona, ibadetet tona, edhe të jesh i kënaqur me neve. E Allahu inshallah do të jetë i kënaqur me ne. Allahu na fal në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. Elus Allahu xhalla xhelaluhu të na mëshirojë në këtë dunjë dhe në botën e amshueshme. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi al-azim li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin.